Ambasadori i Gjermanisë në Kosovë John Roth në një intervistë ka thënë se çfarë do lloj statusi duhet të jetë në përputhje me kushtetutën e Kosovës. Jemi shumë lart në kuptimin e natyrës së asociacionit. Megjithatë, Gjermania do të vazhdojë të mbështesë implementimin e plot të gjitha marrëveshjeve që janë pranuar dhe nënshkruar në Bruksel. Gjithmonë kemi thënë se çfarë do lloj statusi duhet të jetë në përputhje me kushtetutën e Kosovës, tha ai. Sipas tij, politikanët duhet të punojmë në realizimin të gjitha atyre marrëdhënieve në mënyrë që të arrijë të gjithë që duan. Paqja dhe stabiliteti. Tani jemi në një situatë kur kemi ende struktura paralele. I gjithë qëllimi i asociacionit që të sjellë struktura paralele në kuadër të legjislacionit të Kosovës, theksoi ai. Diplomati gjerman ka kritikuar qeverinë e Kosovës për lirimin nga detyrat të anëtarëve të ekipit menaxhues, duke thënë se vendimi i sotëm nuk është në përputhje me marrëveshjen e Brukselit.